Tek vllaznia e këtij sezoni duket se nuk është thënë të mbarojnë përforcimet. Kur u duk se merkati u mbyll me afrimin me Sushuarit Jonuzi, në fakt ka të tjera lëvizje nga ana drejtuesve. Ndonë se pritjet të zyrtarizohen në janarin vitit të ardhshëm, mbrojtësi Shkodran Abdulrahman Fangaj ka firmosur kontratën pas ditës së mërkurës dhe është prezantuar nga ana klubit Kuqeblu si përforcim i rrallës. Mbrojtësi 23 vjeçar, pas 4 viteve me Laçin, rikthehej kyçësoj aty kur formua si futbollist, por kuptohet që do të duhet të presë edhe pak muaj për të zbritur në fushë sepse është në fazë në rikuperimi pas ndërhyrjes kirurgjikale që ka bërë në gjurin e majt. Me marrin e këti lojtari, drejtuesi i klubit konfirmojnë edhe një herë tjetër faktin që po tentojnë të rikthejnë të gjithë futbollistët talentuar Shkodran që luajnë me ekipet e tjera. Por sa kaq, tek vllaznia pritet një lëvizje e fundit. Bëhet fjalë për rinovimin e kontratës me kapitenin Gilman Lika. Drejtuesit e klubit janë ulur sërish në tavolinën e bisedimeve me të dhe këtë herë kanë gjetur akordin. Tashmë pritet vetëm firmosja e kontratës dhe fillimi i stërvitjes me ekipin. Me ardhmën e lojtarit Likës, skuadra duket e blinduar dhe në këtë mënyrë tashmë të gjithë presin fillimin e kampionatit për të parë në fushën e lojës vllaznin e vërtet, një ekip që është tjetërsuar nga ai sezonit kaluar dhe kuptohet që tashmë do të ketë edhe pretendime të tjera.